Sfidat dhe sukseset e vitit që po e lëm pas janë të shumta. Kështu, Kosova kaloi në për disa sfida së pari në sferën ndërkombëtare me takime të shumta dhe diskutime lidhur me fatin e Kosovës, duke shtuar partneritetin e thelluar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qeveria e Kosovës në vitin 2018 mund të thuhet se ishte një vit edhe shumë i suksesshëm, dhe njëri ndër ato suksese sipas tyre ishte pikërisht formimi i ushtrisë së Kosovës, pastaj caktimi i taksës dhe ndonjë tjetër, por kishte edhe sfida. Po, viti 2018 megjithatë thuhet se është një suksesshëm, i suksesshëm. Arsye pse ke i suksesshëm? Po, janë bën të ndryshime diçka. Shamull, jo. Formimi i ushtrisë Kosovës, kjo është në veçanti. Domthonë është një ngjarje historike e vendit tonë e Kosovës tonë. Viti 2018, një vit përgjithsi, a di, jo fort i kënaqëm për shqiptarët e Kosovës, mos liberalizimi vizave, humbja e perspektivës për rinin e vendit tonë, domthonë në përjashtim të dy vendimeve për taksën dhe formimin e ushtrisë, cila me gjitha ta e ngritit do më thanë edhe motivin që në Kosovë po ka në fund tunelit po shijet një farë drite. Viti 2018 në përgjithësi ka qenë një vit i mirë, ka ndodhë edhe disa ngjarje të mira edhe për vendin tonë, si që është formimi i ushtrisë. Për derisa të thuash shpresë për zënasve, ndoshta edhe kosovarve, është që spaku për vitin 2019 të jetë një vit që e presin edhe sfidat e liberalizimit të vizave, pastaj kërkesë e të gjithëve është që viti që vije të jetë një vit i zhvillimit ekonomik. Për vitin 2019 shpresojmë që të ketë punësim për tri edhe zhvillim ekonomik më të madh. Viti 2019 unë mendoj që do të jetë një vit më i suksesshëm, më i bereqetshëm, një vit për kundër që do të kemi edhe sfida në integrimin e vendit drejt UE-s, do të thotë ne duhet bëjmë përpjekje maksimale që integrimi të jetë më i përshpejtuar dhe natyrisht duhet të jetë një vit i zhvillimit ekonomik, sepse definitivisht Kosova tashmë duhet më forcuar edhe ekonomikisht. Po, me fjalët edhe premtimet presmi shumë që po na japin krerët e shtetit tonë, sepse populli do mund pret gjithçka të mirë, pret liberalizim të vizave, pret në Evropë gjithçka, edhe plusajna pret shëndetësi të mirë, arsim të mirë, po dhash zoti gjitha këto i bofshin, edhe i bofshin së bashku. Viti 2019 pritet të jetë një vit i bereqetshëm, vit i realizimit të shumë ëndrave për rinin e këti vendi dhe mundësi që të rinjë të hapin horizontin e tyre me vendet të reja pune.